Ka rezultuar një fitore e lehtë dhe me shumë gola ajo e Tërbunit në miqësoren e zhvilluar ndaj Valbonës, ndeshjen e të cilën janë shënuar plot 11 gola gjithsej. 8 prej tyre i përkasin ekipit Pukian, trajneri Samuel Nikaj, aktivizoi në fillim këta futbolist: Haxhu, Brahaj, Rajovic, Mone, Danaj, Peçini, Rocaj, Gërgjo, Malindi, Marko, Tushe, ndërsa në kalimin e minutave u dha mundësia të luajturit edhe Karapiçit, Muçajt, Markut, Sulularit dhe Karakaçit. Golat u shënuan nga Marku, Meta, Malindi dhe Marku. Ndërkaq, mësuesit debutuesit e superiores do të kenë në radhën e tyre edhe futbollistin me përvojë, Gentian Manuka, i cili në karrierën e tij ka luajtur me Kamzën, Kastriotin, Kuksin dhe Beson, por edhe me Kavallën në Greqi.